Kur ja kum nis me knu une, i kum pas aty ka 12 vjet, 14 vjet, 15 vjet jem dalë në popull me knu. Ke knu në përdarsma. edhe në po. Po, hale, vëllai, vazhdoj. Hala po knon në Pasha përdarsma. Zotin, po. Unë me do të thjeshta vëllai veç i kum bo do me të shliqe, do lime, dalta veç. Që bo me punu. A di që kum mut me punu, e kum bo edhe, e kum bo edhe këtë zanat. Se kum pas edhe babe që e ka pas këtë zanat. Trashëgim, a? Trashëgim. Prim, Prim. po. Ky i vogël është prim, që ky duhet me kombinu me ato sharkijet e mëdhaja, dy vetë, njoni primit, njoni sharkijes. Edhe, Edhe del tingulli i mirë, a? Ai, Ti me shka je mirë, na tha që je mirë me prodhimin e këtyne instrumenteve. Me asi mjete që i prodhoj, unë me do të thjeshta vëllai veç që i kum bo, do me të shliqe, do lime, dalta veç që i kum bo, me që do ka pak, ka pak. A ke bo hiq? Po unë s'shes, unë veç për Po, vetë. veç për vetë. Po, vëllai, veç për vetë. Që sa e ki këtë farë zanati kështu? Këtë zanatin e kam, pese që jam bo me punu. A di që kum mut me punu, e kum bo edhe, e kum bo edhe këtë zanat. Se kum pas edhe babe që e ka pas këtë zanat. Trashëgim, a? Trashëgim. Qysh e mësove pikurit, i vogël, Me i vogël, vëllai, i vogël jam konë, kur ja kum nis me knu une, i kum pas aty ka 12 vjet, e në 14 vjet, 15 vjet jem dalë në popull me knu, ke knu në përdarsma. edhe në popull, edhe në Po, darsma në ke knu, përdarsma, a? Po, edhe hale, vëllai, vazhdoj. Hala po knon në Pasha përdarsma, a? Zotin, po, edhe mirë, bile. A po shkon hiq? A po Po, të thirrin? kur po thirrin, po. Shkoj, me djemën, Me djem shkoni me bashkë, djem a? bashkë, kanë herë. A po keni hiq dasma? Pa ma rrallë tash se veç kur është sezona që atëherë darsmave, ka ham ase muzikanta që po bojnë Po, në muzik. kështu, po, Kështu, edhe jo tona një edhe, sofër. edhe na kem aty atë reni për në sofër. Po duhet me... Ti me djem, a? Unë me djem, jo gjithë bën djem, veç kanë herë, unë ata djem të kanë me rregull. Me rregull ata. a? Po të shkon zoni halo, a? Vallahi po, për marak, për Shyqyr. tybe. 83 vjet, po të shkon zoni i fort, po. Pasha Kom Zotin. kryq po mund me nejt. Kom kryq, vallahi, që shtu me nejt tek tjerë të bim me flet, unë s'luj qëtu. Qështu? Qështu që po edhe i lehtë jam aty, as kom, a di, peshtron, as kur gjë që qështu. Sa kong i din, a din hiq kong? Vallahi, s'di sa me thonë, veç di kong boll, boll. Apo na i kallxon ai rast interesant, a kur jeni konë me naj dasëm dikon na, ai Vallahi, ndodhi interesant kom diçka. do raste interesant për një me, kom do raste, jem kom për një darsëm, në, është një katun Sllakopc. I ri jem konë atëherë. Me një darsëm, dimin ish bora të këtu. Shtunën. Nata darsmës, dilën jena nis me shku me marrë nusën, në për borë, bora të këtu, e merë shumë me një katun.